Zotëri Gjin, ju falenderoj që sot jeni pjesë e emisionit tonë. Tema për të cilën duam të diskutojmë sot është transporti publik në këtë kohë pandemie. Tashmë u bën 2 javë që është hapur transporti publik. Janë të shumë qytetarët të cilët lëvizin me autobuza. E ndërkohë na lind pyetja, sa të sigurt jemi në autobuza dhe sa herë disinfektohen këto autobuza? Po, autobuzët çdo dark në vend parkimet e tyre dezinfektohen pas përfundimit të shërbimit. Por nuk duhet të mbetet vetëm me kaq, sepse në rast se ky protokoll nuk respektohet gjatë ditës së nesërme, do të thotë që ky dezinfektim nuk vlen. Pra dezinfektimi duhet të jetë në bashkëpunim me pasagjerët në mënyrën se si ato respektojnë këtë protokoll sigurie. Për sigurinë, kjo varet edhe nga ndërgjegjja e gjithë secilit nga përdorësit e transportit publik se sa ato respektojnë protokollin e sigurisë. Që do të thotë vendosja e maskës, që është e padiskutueshme, dhe mbajtja e një distancës sigurie. Besoj se pjesa më e madhe e përdorësve e respektojnë. Mendoni se është e mjaftueshme një herë në 24 orë dezinfektimi i autobusave? Ne po respektojmë protokollin e sigurisë i dal ENKA-s për këtë lloj shërbimi. Pra dezinfektimi çdo darkë pas shërbimit dhe pastaj mbetet, siç thash, nga qytetarët respektimi i këtij protokolli. Këtë muaj çdo qytetari është dashur të prej biletën për lëvizjet e bëra me autobus. Ndërkohë, muajt në vazhdim, si do të operohet? Do të ketë abone? Unë besoj se do të ketë abone. Jemi në diskutim me bashkinë për mënyrën për porositjen e aboneve të muajit të ardhshëm. Nuk e di sa do të jetë numri i tyre sepse edhe numri i mjeteve është i reduktuar tani që flasim, si pasojë edhe të numrit të reduktuar të pasagjerëve, por patjetër që do ketë abone. Abonet do të jenë të çdo lloj linje apo do të ketë kufizime? Jo, abonet do të jenë siç janë normalisht, siç kanë dalë gjithmonë normalisht. Pra e përgjithë abonet e përgjithshme për të gjitha linjat dhe abonet për secilën nga linjat. Abonet e studentit nuk ka akoma sepse rifillojnë në fundin e shtatorit për tetorin. Ndërkohë, po lëvizja me autobuza nga një qytet në një qytet tjetër. Si funksionon, a bëhet dezinfektimi edhe i atyre autobuzave çdo 24 orë? Ato e realizojnë në terminalet e nisjes, në ato sipas protokollit të sigurisë, para çdo nisje duhet të bëjnë dezinfektimin e sallës brenda, sikurse edhe të bagazheve. Ndërkohë, maskat janë vënë në kusht me ligj. Ndërkohë, shohim në autobuza persona të shumtë të cilët lëvizin pa maska. Kush është përgjegjës për këtë? A duhet të reagojë fatorina në këtë raste? Sipas protokollit të sigurisë, përgjegjësia është individuale e çdo personi i cili nuk respekton protokollin e sigurisë, si nga ana e pasagjerëve, ashtu edhe nga ana e stafit të transportit publik. Për të mbikëqyrur këto persona të cilët nuk respektojnë këtë protokoll, është policia bashkiake, agjencia mbrojtjes konsumatorit dhe çdo institucion tjetër lidhës zbatues në këtë shërbim. Në dijenin time deri tani pasagjerët janë këshilluar për të respektuar këtë protokoll dhe nuk është marrë ende ndonjë masë administrative. Përveç se këshillimit nuk ka reagim tjetër sepse fatorina nuk është një polic i cili duhet të duhet ta lejojë të hyjë në autobus pa maska? Po siç thash, vetëm këshillimi mund të bëj fatorina dhe në shumë raste ka njoftuar eprorët e tij për t'u ofruar autobusin dhe për të marrë masa për ta nxjerrë këtë person i cili nuk respekton protokollin jashtë. Por edhe këtu a pak debat çështja sepse stafi jon nuk ka të drejtë ligjore që të mund të nxjerrë pasagjerët jashtë mjetit. Siç thash, janë vetëm policia bashkiake, AMK-ja, Agjencia e Mbrojtjes Konsumatorit dhe institucionet e tjera që kontrollojnë për këtë respektimin e këtij protokolli. A duhen gjobitur këto persona? Unë mendoj se po, sepse është një minorancë, nuk është pjesa më e madhe e tyre që nuk e respekton, është një minorancë e cila impakton ato që e respektojnë në mënyrë rigoroze këtë protokoll. Sepse është vetëm mënyrë që edhe ato të ndërgjegjësohen për respektimin e këtij protokolli. Nga ana tjetër është thënë që një kusht shumë i rëndësishëm për parandalimin e COVID-19 është edhe distancimi social. Ndërkohë, në fasha orare të ndryshme, shohim që autobuzat janë të mbipopulluar. Cili është përgjegjës për këtë? Mbi popullimi i qytetarëve ndodh në disa orare të caktuara, për shembull kur është orari i vajtjes në punë ose kthimi. Kjo mënyra më e thjeshtë e evitimit të kësaj është që
duke respektuar protokollin e sigurisë, një person I cili kërkon ta respektojë këtë protokoll nuk mund të hyjë aty ku e shikon që fizikisht nuk mund të mbahet dot kjo distancë, dhe të presi mjetin e radhës. Ose duke diversifikuar oraret e punës nëpërmjet institucioneve të ndryshme në mënyrë që ky fluks të shtrihet në kohë dhe të mos jetë në të njëjtën pikë gjithmonë. Ky është një problem që ne kemi pasur edhe në kohë normale. Pra orari I vajtjes në punë mëngjesi dhe dreka janë oraret ku autobuzët janë gjithmonë të tej mbushur. Normalisht nuk janë të tej mbushur si dikur, por prapë në lidhje me distancën e sigurisë e kemi vërejtur edhe neve që në disa momente nuk respektohet. Cila është zgjidhja më e mirë në kësaj gjëje? Mos ndoshta duhet të ketë shtim të numrit autobuzave? Atëherë, në mënyrën se si autobuzet po punojnë momentalisht, me numër të reduktuar të tyre, duke mbajtur një balans në mënyrë që ky shërbim të mbijetoj, sepse ne kemi rifilluar pa u plotësuar asnjë nga kushtet ekonomike, kërkesat ekonomike që ne kemi pasur. Kjo balans rregullohet duke plotësuar kërkesat ekonomike të operatorëve në mënyrë që të jenë më të mbrojtur financiarisht dhe për të pasur mundësi për të rritur numrin e mjeteve në linjë. Ndërkohë, mendoni që në muajt të vazhdim do të jetë e njëjta situata apo do të ketë përmirësim të saj? Unë shpresoj të ketë përmirësim sepse shpresoj në plotësimin e kërkesave ekonomike të operatorëve. Në momentin që këto kërkesa ekonomike plotësohen, pa tjetër që numri I autobuzave do të shtohet, sepse këto kërkesa ekonomike janë bërë bazuar në numrin total të mjeteve, jo në numër të reduktuar. Ne kemi filluar me numër të reduktuar për të ofruar shërbimin minimal, bazuar në këtë situatë financiare që ne kemi. Kështu që unë besoj se do përmirësohet. Ju falenderoj për intervistën, ishte kënaqësi. Faleminderit juve.